Cili me praninë e ti ka ndëruar institucionet komunale, kryetarin e komunës së vitis. Po e hapë këtë son solemne në rastin e ceremonisë së shpalljes së kryetarit të komunës son, Dr. Honoris Causa nga Universiteti Katolik Amerikan në Florida, Kolegji i Ardhur të Shkencës Titull, i cili e poshtëndron kryetarin e komunës son, order dhe respekt për ne dhe për të gjithë qytetarët e komunës së vitis. Të ndëruar të praneshëm. Qytetarë të komunës së vitis. Ky titull i cili po e lejohet kryetarit të komunës son është rezultat i punës dhe angazhimit të tij në nivelin arsimor, kulturor, ekonomik, social, pastaj raporte shumë të mira ndërfetare e mbi të gjitha raporte relaksuese me bashkësi ndërkombëtare. Domethënë ka kontribuar për një sistem rehabilitues në të gjitha sferat e jetës së përgjithshme. I nderuari Zoti Moreno, kam krasin që të ftoj para jush që ta merri fjallën. Faleminderit. Señoras e senhores, buenos dias. Përshëndetje, zonja dhe zotëri. Eu disse inicialmente que é um prazer muito grande para mim, como brasileiro, ser recebido por vocês aqui nesta casa. Eu quero destacar a cooperação que há entre nossa instituição diplomática nos Estados Unidos. Do doja të vija në pa bashkëpunimin që ka mes Ministrimit Diplomatik Amerikan dhe Shtetet e Bashkuara. American Diplomatic Mission for World Peace. Misioni Diplomatik Amerikan për paqe botërore. Em cooperação com a Diplomatic Mission Peace and Prosperity em Tirana, Albania. Na bashkëpunim e misionin diplomatik për paqe dhe prosperitet në Tiranë, në Shqipëri. Temos feito uma aliança para promover a paz e a fraternidade entre os homens e toda a Terra. Dhe kemi bërë një bashkëpunim për të promovuar paqen dhe vëllazërinë në të gjitha tokat, në gjithë botën. Je në këtë trabajo destaco la brillante actuación de Dr. Shefki Hyson. Dhe në këtë bashkëpunim dua të vendos në sa bashkëpunimin e veçantë të zotit Shefki Hyson. Con todo su equipo en Tirana. Me bashkë me gjithë stafin e tij në Tiranë. Inkluimi simpatike interpreti. Që përfshin interpretuesin time. E eu sou o presidente da American Pontifical Catholic University no estado de Flórida. Eu sou presidente da Universidade Americana Católica Pontifical na Flórida.
E quando, por intermédio de Dr. Chefki Hilsa, eu supe do trabalho destacado do maior desta cidade. De quando, por meio do Dr. Chefki Hilsa, se me soube a propunha da Luart, o secretário de Bashkice Vetis. Perdona, me assento, Dr. Sokol Haliti. Me fale por texto, Dr. Sokol Haliti. Entonces, detidamente, nosotros reunimos nuestra congregación y analizamos todos los títulos, las realizaciones, todas las informaciones que nos fueron prestadas por Dr. Chefki Hilsa respecto Dr. Sokol Haliti. Atëherë ne mblodhëm së bashku stafin tonë dhe studiuam background-in e Dr. Haliti, titujt e tij dhe gjithë punën që ai kishte bërë. E com muita alegria, nós entonces decidimos otorgar a Dr. Sokol Haliti o título de Dr. Honoris Causa de nossa universidade. Dhe me shumë knetësi, ne vendosëm të i dorëzojmë ati titullin Dr. Honoris Causa nga institucioni jonë, nga universiteti jonë. Entonces he viajado de un país que yo vivo en Brasil y he venido hasta este local muy agradable para con mucha alegría entregar este título al Dr. Sokol. Dhe atëherë unë ftova nga vendi im Brazili, ku unë jetoj, deri në këtë vend që është mjaft i këndshëm, për t'i dorëzuar këtë titull Zotit Sokol Haliti. E además de isso, quero destacar algo que é muito importante para nós e, por supuesto, para vocês aqui também. Gjithashtu dua të theksoj diçka që është shumë e rëndësishme për ne, por edhe për ju gjithashtu. Que eu sou um Anglican Bishop. Unë jam një bishop anglikan, i kishës anglikane. E sou rector de la Pontificia Universidade Católica em Florida. Dhe si dhe rector i Universitetit Katolik Pontific në Florida. E estou sendo recepcionado por um grupo de personas musulmanas aqui, allá em Tirana. Dhe në Tirana jam pritur nga një grupo të cilët janë musliman. E estamos nos entendendo muito bem. Dhe ne po merremi vesh shumë mirë. Isso é uma prova que os homens, independentemente de sua religião, de suas crenças, podem conviver pacificamente. Dhe kjo është një shenjë që njerëzit pavarësisht përkatësisë së tyre fetare mund të bashkëjetojnë shumë mirë bashkë. Eu me sinto meu coração emocionado por poder conviver com pessoas, com povos de diferentes religiões. Dhe unë shpirtërisht ndjem shumë i kënaqur që njerëzit mund të jetojnë së bashku pavarësisht përkatësive të tyre dhe diferencimeve të tyre fetare. Porque aunque tengamos muchas formas diferentes de praticar nossa religião, edhe pse ka forma të ndryshme për të praktikuar fenë tonë, só há um Deus em céu, que é o nosso Padre, que é o nosso amigo, que é o nosso Salvador. E não importa a religião que podamos praticar, é importante que tenhamos nossa crença nesse único Deus. Është rëndësishme që të kemi besim në një Zot të vetëm. E nos veamos como hermanos que somos. Dhe të shikojmë njërë tjetrin si vëllezër që jemi. Hijos del mismo Dios. Fëmijë të njëjtit Zot. Así con mucho cariño. Atë me shumë dashamirësi. Eu les agradeço por la atención. Ju falenderoj për vëmendjen. E desejo profundamente do meu coração. Desejo nga zemra e dëshiroj. Que Deus les bendiga rica e abundantemente a todos. Bekoj me bollësi. Muchísimas gracias. Faleminderit, zoti president Moreno, po shpëtjohet të kumëra. Leoni, që të sinu të ajdeove në pavus dhe sot nga ditën për dhenjën e ti qëmimi shumë të rëndësishëm. Sa në qore? Të qëta? Të të ruar miqë?
Nu për shtera pa gjenerim në viti, që është nga komunat më simpatike të Kosovës, me djemë simpatik dhe të mrekullshëm si misionari i pashtë të Sokoj Haliti, i cili të atëmë merë një titull nga një institucion ndërkomtar, që vërtet nga institucion në botë të cilëve, Universiteti Katolik Amerikanë. Ky është vlerësim i botës ndërkomtare, edhe për veprat e mira që bën populli i vitis, duke i kryer nderin ish ambasadorit Amerikanë i Charles von Brook, dhe djemë si Sokoj Haliti, i cili tashmë është doktor honoris causa. Është një nderim i madh, jo vetëm për Vitin dhe për Sokolin, por për gjithë Kosovën. Kosova vërtet ka djemë të mirë. Ka djemë i bashkëpunojmë edhe me misionin tonë, si e verë Terizaj, nga zona juaj, i cili bëri edhe propozim, misionin tonë, i cili propozoi universitetit dhe universitetit i miratoi unanimisht për figurën e Sokoj Halitit si një misionar vërtet i denjë për botën ndërkombëtare. Sot kemi nderin siç e dëgjuat, kemi mes nesh doktor Moreno, i cili është një nga figurat botërore të botës katolike dhe të botës së paqes, që drejton misionin amerikan, mision diplomatik, drejton gjithashtu edhe universitetin Katolika Amerikan, është edhe një kryepeshkopët më të nderuar të kishës anglikane amerikane. Jemi të nderuar që kemi sot një edhe që nga një titull kaj të bukur për një personalitet si Sokoj Haliti. Jemi të nderuar. Vërtet i madh që meriton respekt. Faleminderit, sot i përgjithëruar me rastin e kryetorit të komunës së Sokoj Halitit. Për sa të famone, pas se kësë rëmënimi, përveç se kjo përshëndes, për të mërësisht gjellë dhe praneshëm, pa domime, jenë shumë mirë që këtu, edhe përpunje për vandit të shprezantet për mundësime, janë edhe gjitha këterët relevant dhe bashkësit të dërkontore në këmurin, prezant në sobejen, është të mëndonë të stacionit policionit një një këtu prezant, janë gjithë mishë të shukë, qeveria përmënore, vërtit më lejeni në mund gjellëve, në mund timin përshëndes doktor Morenën, përshëndes Universitetin Katolik Amerikan Florida, gjitha universitetet që mjëven dhe janë prestigjuë dhe si aji Floridës, misionin diplomatik në Tiron, në kryu me profesor Hysur, profesor Farizën dhe të tjerë bashkëpunëtorë që janë këto prezant, dhe më lejeni që këtë mirë një e jetë që dedikoj në mund tuaj, në mund timin personal, qytetore të vidinjët, qytetore të natërishë të vidinjët, të porre punëtuar të vitinjës, të lashësies, traditës, shkullëve, pora, shqipe, në stubëllë dhe në përgjëranë, mërgotës vitinjës dhe gjithë intelektualëve dhe rinjës vitinjës. Në dojë shumë të një njërë, të dhe një të fëndi patëm bashkëpunëtuarve të ne, qëtëtore vitinjës gjithë ju. Në dojë shumë. Prandaj, para mbylljes së seancës solemne, ftojmë kryesuesin e kuvendit komunal, zoti Naim Pirën, që në shenjë respekti për rektorin e universitetit, zoti Morenën, t'ia dorëzoj hartën e komunës së vitis. Ndërsa
sa në shenjë njoje për titullin e nderit të dhënë kryetarit të komunës së Vitis, doktor Bono Reskausa, dhe në shenjë respekti për të gjest nga Universiteti i Zotri Morenës, kur ku është rektor, ftojmë autorin e librit Miku i Madh i Shqiptarëve, Zotri Enxhel Koliqi, që t'ia japë një dhuratë të libër Zotri Morenës. Kemi personalitetet të cilat dhe të respektohen nga institucionet dhe shëqatat të ndryshme, po e shpaltën bjurur për sonë solene. Ju falënderit për aljasë, të dhe shumë të Po vlerë shumë feshtë, por arsye se ndërrujme nga një universitet prestigjioz amerikan di Floridas, unë me vjuajnë dhe dëpërotën një atribuva qëtëtorëve të Vitinjes, meritat janë qëtëtorëve të mërkullushëm të Vitinjes, qëtëtorëve dhe punëtorëve të Vitinjes, traditës dhe lashtësies qëtëtorëve të Vitinjes që kanë edhe historike dhe kulturore, në të resh punës mirë që po bëmë institucionet të Vitinjes, bashkëpunëtorëve me kuvandët komunale, qeverisë komunale, bashkëpunimit mirë me instancat ndërkombëtare, sidomos me Kfurin, me organizatat dhe mekanizmat ndërkombëtarë me SVE-n, dhe toleranca ndërfetore të mrekullueshme dhe punën për gjithë qytetarët që bëjnë të mirë, sidomos tash në vit, në vitin, dhe natyrisht kjo nuk ka kalu pa vërejt, është vërejt nga instancat ndërkombëtare dhe dekorata edhe mënyrat pas punës mirë vijnë gradual. Vitinja gradualisht po del jashtë kufive administrative që shkompromtuan, nga se vitin do të njofë një stoncat edhe më larkë se evropiane, për të Atlantikët, sot kjo dëshmu. Vërtet, edhe vendimi për venduesin e shtaturës, apo busi për i qatë të bruku në vitin, ka qenë vendem shumë me vanë dhe me manë, mund të thami, nga institucionet komunale, por ato i falenderaj për zëmësirë këshëtorë komunale që kanë nëratu këtë vendem e këtë propozem timin, dhe të kemi vizitat personalitetet e të lorëta, dhe të vizituin vitin këtë bus, që vërtet është bus të një zërtorit lortë Amerikanë që ka meritu, dhe ne nuk do të arrujmë për jetën mëtë, kroas njerëzat dëshmurëve tonë që ka nëro për lirinë e Kosovës, në të rrëshë dhe lëmiqë tonë duke respektujmë vazhdimisht. Edhe kjo ishte një dhërot që në ardhë pas meritave që kemi bërë punës mirë, iniciativa ka qenë ka misionit diplomatik për poqë e prosperitet që ka themelu ambasadori Holbrook, dhe vërtet, unë thamë se ishte një knasësi por një kësisht të është edhe përgjësi. është përgjësi në edhe që pëndujmë edhe më fërë, pëndujmë edhe më të nxeshën, prejtë kjo një interes të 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 të